Kryetari i Lëvizjes për Bashkim, Valon Murati, ka thënë se tri komunat veriore të Kosovës, të banuara me popullsi shumicë serbe, kanë të drejtë të bashkohen me Serbinë. Ai thot se të drejtë vendvendosje kanë serbët në veri të Kosovës, ashtu siç kanë edhe shqiptarët në Preshev, Bujanovac e Medvegj. Unë jam për me i dhënë të drejtën e vendvendosjes Leposavićit, Zubin Potokun dhe Zveçanit. Të bashkohen me Serbinë. Unë mendoj se ato kanë të drejtë të bashkohen me Serbinë. Zveçani, Leposavići dhe Zubin Potoku, serbët sipas mendimit tim të Lëvizjes për Bashkim kanë të drejtë të vendvendosjes, sipas konceptit ton, siç kanë të drejtë shqiptarët në Preshev, Bujanovac e Medvegj. Kjo është pikpamja ime. Unë nuk kam probleme me të drejta, unë kam probleme me projekte të cilat neve mund të na bëjnë funksional, sepse asociacioni kombinuar me këto privilegje i pozicionon me kishën, tha ai. Ai thotë që asociacioni në çfarëdo forme që është i bashkon komunat.